Mirë mëngjes të gjithë dhe përshëndetje zonja, zotrinj dhe çdo person i ndërmjetshëm. Jemi tek emisioni pozitiv nga hëna në të premte në orën 8 deri në 10. Sot për sot, tani për tani, është e martë, dita e dytë e javës, javës 5, si bie të javës 6, 5, diku atje. Të vitit. Çfarë llogarit kshu një? Data 6, kshu i llogarit, ç'a ti bëjmë? Data 6. Ky muaj i dytë apo kaq? E muaj i dytë, muaj i dytë. Okej, muaj i dytë, muaj i dytë, ky muaj ka 29 ditë zonja dhe zotrinj, gjë speciale që ndodh vetëm një herë në 4 vjet, sepse kshu e kemi vendosur ne si një herë. Zotrinj lini ato që ka 29. 29 shkurtë. Po prit ose ajë, nuk thuaj gëzuar dilin para sa të vej. Jo, jo, e urojmë, do të thonë për muaj. Po si të urosh ti? Për muaj më bër. Po jo, më se një 4 vite është shumë rrallë, si do. Po, prapë do e urosh në datën 29, nuk e uron dot më shpejt. Domethënë, dhe po i dërgove një kartolinë, do i thuash që shikoj se kartolina deri të dielën do ketë kohë të mirë. Në Bilisht minus 3 gradë dhe do vej deri në 13 gradë gjatë ditës, do me thënë do piqet Bilishti. Edhe koha në Prishtinë është 0 gradë, do shkoj deri në 14 gradë. Më fali që kësim të piqet Bilishti me minus 3 gradë. Me 13 që thamë. A, do rritë më vonë. Me 13, po, do rritë më vonë. Londra për momentin është 12 gradë dhe është 13 me 4, pra do bëj el plevitosio natën, po tani u hap koha dhe do bëj shumë mirë ditën. Përshëndetje të gjithëve nga do që na shkruani. Mirëmëngjes nga Borshi, thot dikush. Mirëmëngjes nga Fieri, thot dikush tjetër. Njëri thot ishim në azil në Gjermani, na kthye nazistat, thot. Provoje prap. Wow. nga jeta nuk jep dorëheqjen dot ndonjëherë, thua, apo s'ndodhi, e mirë, hajde tani ikëm. Çfarë ti bëjmë tjetër? Mirëmëngjes në Tiranë, thon njerëzit. Nga Suedia, wow, nga Suedia na shkruajnë që bën plevitin në Suedi, bën shumë ftohtë. Mirëmëngjes gjithë të tjerëve nga ato që na shikoni nga Bilishti, thot dikush, nga Stropska. Ku i bie Stropska? Stropska, Suedi. Po, në asun Suedi. Nga Shkodra, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Përshëndetje nga Bilishti, nga Delvina. Përshëndetje Delvina, s'qishin e mira. Mirëmëngjes gjithë nga Barcelona, nga Real Madridi. Përshëndesim Bill Tanushin, ladies and gentlemen. Edhe, si që thash, sot data 6 shkurt i 2024. Dhe si sot ka ditëlindje ndryshme, me qëse di që ditëlindje Ronaldos dhe Neymarit, shikojmë sot se kush e ka ditëlindjen. Sot ditëlindjen e ka perandori 16 edhe i fundit i Mingut, perandori Ming i Kinës, që quhet Chongzhen. Bajini mend këtë sepse do vi provimi. Përshëndesim nga Kreta, nga Pogradeci, nga Fushkruja, thon këta. Mirëmëngjes, mirëmëngjes të gjithëve. Gremçik humori nga Athina, nga Tepelena, ladies and gentlemen. E bëm të tërë hartën, domethënë pak a shumë. Jemi diku atje. Në njerëz të tjerë vetë Chongzhenit që ka lindur në 1611, Anne Stuart, mbretëresha britanisë madhe nga 1702 deri 1714, ka lindur në 1665 si sot. Aaron Burr, që ka qenë nën presidenti i tretë i botës, ai që vrau Hamiltonin, pra keni parasysh, në duelin e tyre. Toni tha, mua s'pëlqen ti, as mua s'pëlqen ti. Mirë, nxirr votën në kush e vret i pari. Njëri tjetri po. Kështu funksionoi. Çka ka vli? Zotri, të sfidoni në realin, ladies and gentlemen. Ajde në një herë në Strops të diskush, mos rri vetëm andej. Nuk rrim vetëm këtë la, jemi një popullsi e tërë. Përshëndetin nga Saranda, mirëmëngjes Saranda, mirëmëngjes Saranda. Ky tip i vrau Hamiltonin që qep, ku diun, që ishte president i Amerikës. Është bërë një play me hip hop, ua kam thënë atë me Hamiltonin. Tani një financier shumë i madhe dhe promovus i hekurudhave, Doc Durant, ka lindur 1820 si sot. Po lasim lehtë dunjas këtu. Edhe në njerëz të tjerë që kanë lindur pastaj gjithta që kanë lindur atëherë kanë vdekur. Ka lindur një golfer shumë i njohur në 1870, pse luani golf atëherë? Edhe ka fituar British Open në 1901, 5-ën, 6-ën, 8-ën, 10-ën. Imagjino, ka qenë shumë i njohur ai, edhe ne tani hiç këtu nuk ashtu. Nuk basketbollisti më jo baseballisti, jo basketbollisti më i mirë i gjitha kohërave që njihet në të gjitha kohërat. Babe Ruth, si një të tërë përmëndshmo. Të tërë më la, si ka mundësi që një të tërë përmëndshmo? Jo, e di pse e njofë, sepse ka një çokoladë në emrin e ti. Babe Ruth. Pranaj. Shumë mjafton të kesh emrin çokoladë. E ti so, Ruthie ose Babe Ruth? Ishta i Mr. Beast i emrin çokoladë. The Beast Collectibles, qashtë ajo. Ja, e shumë merch, pas taj, kalim të merch. Po,
Po dhe kjo këshu më ta këta. Dersa dersa Elfinit jo. Përshëndesim nga Shkodra, thonë njerëzit nga Saranda. Mirëmëngjes të gjithë nga Borshi. Buenos dias. Një kriminal ka lindur si sot, Luis Buchalter, që ka qenë Buchalter, kasapi. Buchalter. Po po, Jewish American, s'ke shenë. Apo Butcher, jo, Butcher i thënë kasapi. Po. Pjesë Murder Inc, që është Murder SHPK, vrasje SHPK. Po, shumë interesante. SHPK jo, në ofron shërbim kërcësore. Ronald Reagan ka lindur si sot, që ka qenë presidenti 40 i Amerikës. Tani afër, domethënë pak a shumë, sepse këta të tjerët e kanë mbajtur nga 8 vjet e tërë. Një arkeologe dhe antropologjiste që gjeti hapat më të vjetra të bukë të njerëzve, 3.6 milion vite të vjetra, ka lindur në Londër, Mary Leakey. Okay. Edhe Zsa Gabor, një hungareze. Qa emri, Zsa. Zsa, kështu e ka, mund të ketë pat Jacqueline gjatë ose në gjë, Zsa Gabor. Mund t'jetë emri artisti, s'ka mundësi. Budapest të Austro-Hungaris, sepse atëherë ka qenë pjesë e Austro-Hungaris, ka lindur 1917-ën. Në 1918-ën iku, Elfinitio del Austro-Hungaria, 1917-ën diku atje. Ne është përbëm Austro-Hungarin, që kur jam morë më atë princesën? Austro-Hungarin e hoqën ato forcat e mëdha, sepse donin që mos të ishe një popullsia që madhe dhe e forte, dhe donin që lindjen të thyen në pjesë të vogla. Nda i dhan pavarësit e këtyre shteteve vërdal neve, dhe s'na i dhan neve që mos të imi shteti madhe dhe i fort. Pa ne në dhan kryesore? Ja, qëta? Në dhan në të mbretresë. Tha se në dhan të pelene? Ne i morëm Geraldinën, qa deshim shumë në? Morëm Geraldinën, po njëri Demir të atë, tani që të bim. Edhe Bob Marley. Në 1925 ka lindur si sot. Bob Marley ka lindur si sot. Është ai që këndon reggae. Buffalo Soldier, po keni parasysh ose këngë të tjera të tipit No Woman No Cry ose One Love. Po ne sa that më kryesore në burr i vërtetët, i vërtetët. Po la la longu, la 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 long. Po ti ishte këti. Po ti ishte këti kina në një vend tjetër, na kina do të thoshte la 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 short. La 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 long ka kënduar Bob Marley, ladies and gentlemen. Është jo i pari reggaeist në këta që luajnë reggae, po i dyti domethënë ka shumë larg diferencë nga ky pari. Ka edhe të tjerë, kupton? Ka ai Bobby McFerrin ka një këngë Don't Worry Be Happy, për ke parasysh? Po, i po këndonte për këtë Bob Marley të Don't Worry. Vërtet? Po, se dëgjove çfarë? E ngatrova? Ai është te Bob Marley. Jo, është Bobby McFerrin. McFerrin, okay. Ai që këndon atë Don't Worry About a Thing, cause every little thing is gonna be alright. Po dhe atë këndon, është për këtë. Don't Worry Be Happy. Po, është thot njëri këtu është kokrë narkomanit. Ai tipi po pinte shumë hashash, që ka qenë legal nuk e di, po ka qenë kudo në Jamaica. Shkruaj ti shumë këngë dhe është i njohur sepse kishte 40 e ca fëmijë me shumë gra. Po aq ishte. O të keqen. Bob Marley, filmi sot do dalë në kinema, thot. Nuk ja kam idenë fare. Autobiografia si filmi sot, normale se ka dhe linje dërsi sot. Po unë herë e parë që dëgjoj që ka film Bob Marley. Dhe kishte 40 e ca fëmijë, nga të cilët më të njohurit që një Damian Marley, një Julian Marley edhe një 2 3 4 5 të tjerë, kupton? Se tani në 40 veta që bëri ai normale, një 2 3 4 5 të janë të njohur. Jim Turner, politikan amerikan, ka lindur si sot në 46-ën, në njerëz të tjerë që kanë lindur si sot Bob Marley. Natalie Cole, që është një këngëtare që ka kënduar atë Pink Cadillac apo Miss You Like Crazy, ka lindur në Los Angeles. Do të shikojmë filmin e Bob Marley po ka dalë, një tip që po më plago çabone, a këndojmë për një gjithë bukur me javë, çka këndojmë, a këndojmë për paqen me Don't Worry About a Thing. Do të qeu titulli Don't Worry, po që muzikant shumë i mirë, halal i qoftë, kupton? Ne nuk e gjykojmë. Edhe traileri duhet jetë shumë. Imagjino vetëm me tre fjalë. Ka lindur sot edhe kushëriri im, thotë ne të gjithë kushërinj jemi në fund fundit sepse të gjithë kemi ardhur nga Genghis Khan. Nga hapat e këtij 3.6 milion. Po, domun kanë lëvizur njerëzit kanë ardhur. Maria Kristina, princesha belge dhe vajza e Leopoldit të tretë, ka lindur në Bruxelles të Belgjikës 1951-shin. Çka ka bërë kjo që janë nga kaq e njohur? Ka lindur. Po mjafton që ishte e bie Leopoldit. Ka lindur pra. Domethënë, të gjithë njerëzit njihen që vdesin, gati të gjithë njerëzit. Kupton? Vdes njëri, vdes filani thonë. Kupton? Bravo që bëri një lifespan kaq të bukur, kaq të mirë. Vdes Einsteini, nuk tha njëri lindi Einsteini. Po ne themi ne këtu në emision, po kur lindi Einsteini nuk duartrokiti njëri. Shumë të rrallë janë njerëzit që duartrokiten dhe kur lindin,
Edhe këta janë kalamajt e këtyre të mbretërve. Mbretërve, normal. Lindi princesha thonë që se njojnë ato sa ta vetë ku e diti kush lindi, kush ashtu këtu brënda, për shumë. Mirë njës në Londra thot njëri 20 grad e pam Londra që 10 grad le lavet. Pse gënjen, thuj vërtetën. Thuaj të vërtetën, pse 12 grad je, pse më gënjen. Nuk ka, kam bërë një këngë. 30 grad diferencë. 30 grad diferencë nuk janë gjë, domethënë 1 grad e gjysmë diferencë kontribuon në ngrohjen globale të botës, siç e di dhe Donardi, kjo është e vërtetë pak tani apo. Po. Çu thon? Si mund ta riciklojnë? Është? Po. Apo ngritën kondicionerin ata. Katër kokshit. Po thon që edhe vrimë ozonit sapo është mbyllur. Nuk e di nga që ka pandemisë. Po hapur atë vrimë në ozon. Ja, hapur. Që. Hapur. Ku e vërtetuan që ishte hapur e vrimë në ozonit një? E pan në mënyrën se si vinin rrezet. Po. Diska që më nga binë në lidhje me këtë ngrënë globale është si u kryu a epokja kulla para shumë i viteve. Miliona, po. Para miliona, që në si ka, si u kryu a. Në më nga i bje që planeti për një kohë të gjatë nuk ka ndryshuar aksin. Ose së kërkulluar më rreth dillit, që ka ngellur që është bërë epokja kulla eve, pasi si vini rezet normal. Ose ku di unë? Nuk e di as, nuk e di ku do vemi, si shto dhe Axl Rose, where do we go now? Nga Guns N' Roses, Axl Rose ka lindur si sot në 1962, 61 vjeç, djalë 62 vjeç tani. Bravo, bravo, ulërime. Kështu, urime, ulërime. Bravo, urime. Ndërkohë Gazi thot akoma mendon se toka është shesh. Kush Gazi? Gazi kush? Po të them dhe unë. Kush Gazi? Gazi kush? Axl Rose ka lindur si sot. Ai është pjesë i Guns N' Roses. Këta me sa di unë ka qenë dy grupe që quheshin Hollywood Guns dhe LA Roses, diçka e tillë, dhe bën Guns N' Roses bashk. Edhe kanë këngë të tipit Welcome to the Jungle apo November Rain apo Sweet Child of Mine. Ka lindur në Lafayette të Indianës. Ndaj jetën akoma me kapele kështu. Flasim për Axl Rose akoma. Kur ka lindur Slashi nuk e dim akoma. Mirë është i dini këto historitë të bukura kështu sepse Rick Astley. Yes. That will never Rick gonna him, give never you up. Never gonna give you up. Do ta dërgoj pastaj kush është Rick Astley. Është ai që këndon atë Never gonna give you up. Është bërë një Never gonna let you down. Do të sikon. Hë? E kam dëgjuar sikon. Po pra, është më. Sa që këndon? Ka qenë me 2008-s. Edhe gjithë persona që i çojnë linkun, domethënë 2008-s. Nuk e kam parë tani afër. Është do të dërgoj një link ata të ikonë, shikoj çik foton ti me njërin tjetrin, e hap ti edhe shkoj këngën. Never gonna give you up. Ja, po shikosh këngën e dytë. Ka marr 1 miliard e ca shikime. 2 bilion. Po flasim për çat tipin. 2 mas e 2. Po jo, po ta shikosh këngën e dytë, ajo është gallat fare. Se bëni këtë këngën e parë, po kënga e dytë ishte I give up love. I vetëm shikoje si tani e ka bërë tani afër. Jo, jo, ishte 2008-s që ka dalë. 2008 afër është. Never gonna give you up ka qenë 80-90. Po mirë, po them kur krijuar si meme. 2007-2008 që ka qenë ajo periudha që çoj linkun, u shifë kam një video për qeshur edhe këy pastaj. Mendoj që ka qenë pak më vonë. Unë mendoj që akoma është. Po mirë, po që është, po mendoj që ka qenë pak më vonë. Po futesh Reddit akoma gjatë. Rreth vitit 2009 ka filluar të futet pak a shumë në masë Facebooku. Në që gjë kush mund të kishte në Facebook dhe prapë nuk është se kishte ata akses në të paturit dërguarit mesazhe apo gjëra. Kështu që i bjen mbas 2009-s. Logaritë mi, ha? Jo, unë duke menduar. Logjikën time. Po, është vërtet. 2007-2008 unë jashtë s'kam patur akses në internet, po s'kisha akses në për Facebook, i kisha maksimumi një high five të një target, kështu që në që është përndarë në për target, në për high five, apo në për talje. Pare, mas pa kujta. Okay. Jo, edhe YouTube. Po jo, duke. Okej, okay, po duke thënë që të çonin linkun i bie ti ket patur akses, ose ta çonin në MSN, ka qenë MSN ose Yahoo atë. MSN po, ajo di. Sa pa parë ka qenë atëre MSN. Vetëm emoji, fillon domethënë shkruaj si tekst. Se çe kishim mirë atë budallik domethënë sikur s'kishim parë ndonjëherë. MSN-in. E ishin mesazhe normale valla për di Skype-it të shikoj ti. Po valla, të dëgjoj. Kto je? Po. Ra të fucking Skype kemi ndruar 10 kamera. Njerë e mërnim nga ato që vendosë në ekran, po, pa, jo, po këto që rinë këshu, jo, po da këtë marrë një kamerë tjetër lojë, jo, po. Alena Zhelenska, gruaje Zhelenskit, ka lindur në 1978-ën si sot. E ati Palacos. Rus? E presidentit të Ukrajinës. Po, Palacos është. E flasim për presidentin e Ukrajinës. Po është Palacho. Po jo, e, nuk e thot Palacho, thot është aktor, po e thot kështu në Palacho. Pra. Po pse thot Palacho po aktor? Aktor humor Palacho i bëti. Po nuk e pëlqej. Dan Bëll. Një seri on the side. Po pse? Dan Bëll. Palacho. Dan Bëll. Ka lindur si sot. Të njëni Dan Bëll është një këngëtar nga Moldavia. Ka lindur në Chișinău në 1979, në njëni apo jo?
Kissing Now. Po, është ai që ka kënduar atë I'm blue, da, ba, di, da, ba, da, nga Ozon, shkretari Ozon, Dan Belan, që e taj tipi, gjithashtu, se thash njërin lart, Akira Yamaoka është një kompozitor japonez që ka lidur në një gata të japonit në 1968, shumë një orë. Arigato. Arigato, gozaimasu. Shumë një orë. Ej, tani, Alena Zhelenska ka lidur në, kur kishtë lindur tani, afrë kishtë lindur në 78, në 1978, First Lady of Ukraine. Graja para Ukrainës. Po, po. Më thënë që pa e pushta virusi, kokë e parë pritet gre, dy kokat e para që pritet janë Zelenski me Zelenskin. Jo, se kanë më këshu, vetëm diktatur pritet në kokat. O? Pa, tani thjesht i arrestojnë, i dërgojnë në gulag. Thjesht i gjeshin, i rasin brënda. Po jo, se quen si pjesë e shtetit të tyre tani edhe i qojnë si këshu... Siberi. Prisoners of War, po W, POW. Prit, në qo se është Prisoner of War, si i bje... Kriminal lufta? Në 1982 ka lindur Alice Eve, jo Prisoners of War janë të burgosurit e luftës, një aktore angleze, cila ka luajtur te Star Trek Into Darkness ose te She's Out of My League, ka lindur në Londër, në Londrën e njohur, se ka lindur edhe në Amerikë, ka disa shtete që janë në Amerikë, si për shembull Athens dhe ca vende tjera, Rome, whatever. Në njerëz tjerë që kanë lindur, këta janë të gjithë shumë të rinj, sa shikoj unë, të paktën në moshë. Një futbolist për shembull Darren Bent nga Anglia ka lindur si sot 84, po janë shumë të rinj këta. Këtan po gjëra që ndodhin ato. Estonezi Pirat Jarvis, një këngëtar shumë i njohur estonez, ka lindur si sot. Ka luajtur me grupin Vanilla Ninja, ka luajtur këngën Tough Enough, po keni parasysh, edhe ka qenë dhe prezantues televiziv në Tallinn të Estonisë. Normal e ku në vend tjetër, është Estonia 1 milion e ca veta është. Estonia është vendi që ka shpikur Skype-in, me që se falun për Skype-in. Me që kemi shpikur? Shpikur. Ne. Nuk jene ka shpikur Finlanda, po ne... AI! Kush e qenë ajo... Ne shpikim AI, në qarë thua? Ne shqiptarët e kemi bërë. Ne kemi shpikur, aqa iqe. Aqa iqe. Kë? Ashtë një loj, aqa iqe. Aqa iqe. Kemi shpikur ato... si lambylla. Charlie Heaton ka lindur si sot, një aktor anglez, i lindur në Leeds të anglistë. West Yorkshire, ka lindur 1994. Këta të tjerët nuk i njohim më, sepse i fundit që ka lindur është princesha Louise e Belgjikës, që ka lindur në Valuv Saint-Lambert të Belgjikës, gjithashtu në 2004. Shumë princ edhe princesha ka lindur tani. A fillimi i mirëmëngjes, 2007 ato njëri ka 17 vjet. Mos mi kujtova. Mos i kujtoj që ka 17 vjet, se tani i ku koha. E vite pikin tukje. Kemi shpikur shumë gjera, e vërtet, e vërtet. Tani jemi tek pjesa jone preferuar e ditës, janë ditët internacionale. Yes, na thoi diçka të bukur. Sot është dita nacionale. Sot është dita nacionale e kosit të ngrirë. Jogurt. Frozen yogurt. Jogurt Allah. Frojo, frozen yogurt. Si frojo më bukur. Frozen yogurt. Jo e kosit, e kosit të ngrirë, është ëmbëlsirë kosit ngrirë. Ti ke parasysh janë ca vende që janë kosit të ngrirë? Në Europë? Të që kosi ngrirë është akullore me sa dilë, po në si... Po, ashtu si akullore, fix, është akullore me kosa, jo, gjeja. Dhe, sot është dita nacionale, dhe akulloreve të ngrira me kosë. Okej. E, që është koha për kosë të ngrirë, po hajtë, no. Koha për kosë është gjithmonë, sidomos sot, në datën 6 shkurtë, sepse sot kosi ngrirë automatikisht. Ha, gjithën, kush, ha. Po, tani, sot është dita nacionale e chopsticks. Që janë ato dy shkopinti. Ah, shkopinti, janë këto që përdorin azetike për të marrë qështë. Po, që janë fasullat me tatë. Origin, një nga një kohë. Anë mashur, hanë piper, katë. Jo, mënyra se si e majnë është interesante, sepse majnë këshu. Da mamë si kur janë gjishtë. Në mësonë, se s'ka në një shkendë. Sot është dita e... Jo, nuk e mësonë do të ato. A shumë vështirë. Se çfarë pas kaje për të mos u mësuar. E mëson të hash kështu, po nuk e mëson si kinez, kinezit jamun. Po të hash për ditë, do ta mësosh më mirë se kinezit. Jo, kinezët kanë 3 vjet që han, si do mësosh më mirë? Ata me stilin e chopsticks. Po kalove 15 do ta kesh mësuar pakt. 10. 15 vjet. Do hash 15 vjet fasule me chopsticks. Po thotë me do hash origin një nga një kokrat kështu me chopsticks. Që se që i futim lukit ne mund cish ta kemi nga rrushtë është të përgjë është pas taj mushe mirë që jemi në shqiptar zorë farë do me thërë e këmë kupën këshu edhe jemi o apihide po më përgjë që supë në thjesht e pinë këshu kaq po supë apihet nuk hahet po pra e kanë këshu më tasë edhe e pinë këshu këllak kaq ne marim luk edhe hop falë për vete unë këshu e pi supën me kalamaq me pipës
Me pisë datot më datë. Që mendim kjehot për ligjin 3 vjetë burg, do të diskutojmë më vonë këtë muapit. Da, diskutojmë. Diskutojmë më vonë, sepse tani, tani po flasim për ditën nacionalit të internetit të sigurt. Në zbesnë në një antivirus, e të jem mesat. Në marrin në kohë. Mytëm me... është, po, ajo është, tani unë them shpejt e shpejt, të vemi për një break të shkurtër. Apo të them dhe këto djava, veç sot e më kur. Thuj e këto djava. Të them dhe këto djava. Sot është dita nacionale e... Java. Java, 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 nacionale, java, java nacionale e... Nga data 5 deri në datë 11, do më dje filloj. Java nacionale e... e trajnimit. Apprenticeship. E ke prasysh që vjen njëri që trajnohet, që bën praktik. Nuk paguhet. Vjen bën praktik edhe shikon. Për shumë shikon si rregullon lavamanat njërën tjetër. Sot është java nacionale, në internacionale e networking. Po sa bukur. Takimi të njerëzve. Sa kur është këtu në Shqipëri dajo e turizmit, domajgjeni që ka të turizmit të panajë. Te eventet, panajë turizmit, më duhet çik vetë një xhiro. Në përgjithësi, është java e zemrës së grave. Unë përshëndetin e zemrës së të gjitha këto, mirëmjes në Kosovë. Nuk është në mars, në 8 mars apo jo është dita e grave? Është java, jo jo, ajo është, jo është e zemrës, shëndeti i zemrës, jo e grave përgjithësi, jo grave që ke për zemrën. Okej. Okay. Është java e ushqimit. Po panajri turizmit në Pallatin e Kongresave 31 janar dhe një shkurt. Maroj. Po. Un besha gati të veja. Shumë mos u lodh. Po, okay, nuk lodhem, vitin tjetër prap. Sot është java nga data 5 deri në 9 shkurt. E konsulimit në shkollë, e kupton çfarë do bësh kur të rregjesh njërin tjetrin gjithë ato. Edhe e krenaris në shërbimin e ushqimit, food service. Gjithmonë do të respektohet çdo person që shërben ushqimin tuaj, sepse ka persona që janë pa edukat, ka persona që fillojnë shajnë pa pikë lidhje. Po dije që ai personi që ju shërben ushqimin ju bën ndonjë gjë të ushqimit. Kështu që keni kujdes. Ti do të sigurt ke punuar 20 vjet kamarere. Jo, jo. Thjesht kam një shok edhe le të themi që më tregonte kështu një ditë rehave. Imagjino, imagjino unë që kam punuar domethënë, do e di se çfarë bëhet. Në ushqim s'ke punuar ti. Kush ta? Ka punuar më? Ushqim. Po. Ja. Basta s'kam punuar në servire në restorant. Domethënë restorant ka qenë, po që kam punuar në përdasma dhe në për vakise i thonë. Po prap me ushqim është ajo. Boy Scouts Anniversary Week e kanë javën këta Boy Scouts. E di që janë Boy Scouts. Ti do ishë një Boy Scout shumë i mirë. Po, që janë aktivitete, po pra, janë aktivitete që të mësoj të personit kalamajt. Që të mësoj kalamajt. Po japët beqës dhe gjera e këton që të ngëllën një tënd apo të bërën shumë. O, ti e si aji të gjyshir i lindjes. Gjyshir i lindjes. Êshtë java që nga data 1 deri në datën 7, java e darkës ngrën vetëm. Sepse në Amerikë për shumë, edhe në disa vëndet të ndryshme, në Amerikë nuk ashtu, nuk... Hajnë grupe. Nuk hajnë grupe. Nuk hajnë vetëm. E kanë si turp të hajnë vetëm. Po shkrua njerëzit, po si të hajnë vetëm, si mund të bëjmë njerëzit edhe... Se, arsye pse se nga që përveç ne që do njerë gjykojmë, po Amerikanë gjykojmë kështu sikur janë mbretër ola, sikur... Çfarë është bo ky? Ja, jetu në qetësi. Kam jetu në qetësi. Të hash vetëm jashtë apo në shtëpi? Jashtë, jashtë. Jashtë në lokal. Po hamë se s'ka ndonjë gjë. Po kujt ke që ti po shon nuk ka ndonjë. Anyway, un hum të shkemi dhe un them të shkojmë për një break të shkurtër. Ndërkohë më thoni çik, se më that pron, në cilën dorë kam, në të majtën apo djathtën, siç e shikoni ju nga TikToku. Kjo është më e shon nga djathtën. Nga djaththa shojnë apo nga e majtë? Nga djaththa shojnë. Nuk e di. Po them. Po e di unë sa kam përballë. Nga djaththa apo nga e majtë? Pa ta në televizor? Jo, ata shikojnë. Televizor është normal. Nga e majtë, këta shojnë nga djaththa. Okej. Unë them të shkojmë për një break të shkurtër. Shpejt e shpejt dhe kthehemi për ca sekonda.